përshëndetje për të gjithë. Me këtë video do t'ju tregoj si keni internet vetëm për numrin Vodafone, për arsye se për numrat Cosmote ose AMC që janë këto nuk gjendet pa elodi. Tere do futemi të Play Store. Do të shkarpon një program që një kujt Anonymous. Anonymous, e gjeni Play Store free. Shumë program i mirë, një shpejt, bateri nuk e arëson. Unë tani nuk i jam i lidhë me programi dhe nuk kam internet. Është që këm pasabur për para. Shumë që nuk ka internet. Ideja du t'ishtë hapë. Anonymous nuk po në varë. Atëherë nuk po merrem shumë me këto gjëra. Do të qeni në Play Store të Anonymous që më kanë dëshkuar. Puna e parë që do bëni është se ardhë të ti. Do klikoni këtu. Ti kjo e para si në tunë e kone. Do e hapni. Atëherë do klikoni të Connection Protocol. Nga TCP që është, do e bëni dhe TTP. Vecimi që kjo fosht custom TCP, TTP header, edit custom. Këtu për në Shqipëri është start.vodafone.com Pajlodi. Ndërsa unë do e bëj për Vodafone këtu në Greqi. Kusht jetë në Greqi ta bëj kështu si unë. New Sage Pik Vodafone Pik Kërë. Dhe këtë video këtu ku të connect do e bëj një get. Dhe zdo prejkë një zbëgjët tjetër dhe shkojnë këtu poshtë të online host Reserver Proxy for Workhorse Keep Alive dhe pastaj Generate, pastaj Validate. Të nxjerë këtë tabelën e nxjerë. Atëherë Save tek tre pikat të në të gjatë të nduaj të ekranit telefoni. Dhe për në setin nga 1400 të dhe bërë 1500. Dhe hapni të Compress Packet on off. Save, i përmë connect. Dhe zi që shikonu që është kliku. Prova më mirë që mund të ngushi menu është YouTube-i. Do ishtë një këto reklama që të nxjerë. Ate, provaj një video në YouTube. Një video që në mund të këtë si këtë. Po marrin këtë. O të e si ka lodhe. Shikoni me cilësin. Të lutën do ndimo shpak, sam si këtë madhë. 720. Lëmë për të shpak, lutë. Shikoni viven se si po e të. Ja. Të lutën. Shikoni si e të para. Për shikoni me të cilë të dhe i hapën. Si reagojnë njerëzit kur i kërkon telefon? Gocën falni, po? Si kaloni, mirë? Përshëndetje, si kaloni. Si jeni? Shpresoj t'ja keni arritu. Bëj se më shumë subscribe për më shumë programe tjera. Në vini. Sa më shumë subscribe do bëni ju, aq më shumë video do